Në kulmin e tensioneve mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe aleatëve të tij, prej të cilëve në disa raste është vënë në dyshim edhe ekzistenca e NATO-s, ministrat e jashtëm dhe ata të mbrojtjes të kësaj organizate janë mbledhur në Bruksel për të diskutuar për mosmarrveshjet. Sekretari amerikan i Shtetit Marco Rubio, në një konferencë përshtypur mediat para nisjes së samitit, u përpoj si gjithmonë të ulë tensionet që fillimisht liriteshin në shtëpinë e bardhë. Ne do të qëndrojmë në NATO, por secili nga vendet anëtare duhet të angazhohet dhe të përmbush premtimin për të rritur deri në 5% shpenzimet për ushtrinë, është shprehur Rubio. Disa vende anëtare si Italia, Belgjika e Spanja ende nuk e kanë përmbushur këtë objektivin e vendosur gjatë mandatit të parë të presidentit amerikan Donald Trump për kontributin e NATO-s në 2% të prodhimit të brendshëm bruto. Nevoja për rritjen e shpenzimeve bëhet edhe më e madhe mes luftës në Ukrainë. Vendet europiane po hartojnë plane për riarmatimin nga rreziku i kapërcimit të kufijve të Ukrainës të sulmit rus.